is our project about Chris Nanoglom. João Santos Aveiro was born in February 1985 in Portugal, Madrid, and also as Noe Lista, and working in the university. His mother was a scholar, major, father was a wonderful teacher, he was an outer brother and sister, Hugo and Eva and Lisa. Un alt client este Kelner, a fi un player for Condorina, voi fi player for Condorina, voi fi player for Universitatea din Asina, din Nazina, din Severin, din Bucă, Portugal, Daniel, Sporting Club de Portugal, un alt cop, Fashion of Universitatea, Nazina, de care Sir Alex Tăruscă, nu Sidney, Sunt for 5 million euro in 2003. In 2004, Ronaldo won his first gold medal, the Federer Cup. You are 1995 in Andorra, 1997 in National, 1997 Cristiano Ronaldo is the fourth best footballer who was being considered one of the fourth world's best footballer players. He currently plays as the winner of the forward for Real Madrid and serves as the captain of the Portuguese national team. Ronaldo is the first top Europe League player to reach 14 goals in the single season in 2 years. First Real Madrid player to reach 100 league goals, and the first player to score against every team in a single season in La Liga. He holds the record for most goals scored in season for Real Madrid. In January 2014, Ronaldo scored his 400th goal. Cristiano Ronaldo, Don Santos Aveiro, ka lindur në 5 shkurt, 1985, në Funkar, Madrid, Liria, Portugali, në një ishull të vogër, në pridit të rëndimore të vendit. Nëna e ti ishte një të rëngjere, nërse baba ishte një koptar komunale, a i ka një vola Hugo dhe ty motra më të vjetra, Elma dhe Liliana, a i të është të vora edhe baba. Ronaldo filloi karrierën e tij si një lojtar i ri për Andorika dhe luajti për 2 vjet para se të lëvizë për Nacional. Në vitin 1997 ai bërë një veprim gigante për të futbollist. Ronaldo tërheqi vëmendjen e menaxherit të Manchester United, Alexi Ferguson, i cili në shkrojti marveshin për 15 milion euro. Në vitin 2004, Ronaldo fitoi kupën. Vitet e karierës, 1993-1995, Andornita, 1995-1997, Nacional, 1997-2003, Sporting, 2003-2009, Manchester United, 2009-2010, Real Madrid. Cristiano Ronaldo e futbolist português sicilia është të konsideruar si një karitare më të mirë në botën e futbolit. A i aktualisht juan se emësor ose që mojës të rarë në pritit në shërbem si kapten i ekipi komunitare português. Ronaldo është rritari i parë i lartë i ligës evropiane që ka arritur 4 gola në një sezon të vetëm në 2 vjetëriesht. Rritari më e shpejt i rarë në pritit që si ka arritur 10 gola në 11 ligë dhe rritari i parë për i parë për të shumuar ku në qdo të ikime në sezon të vetëm a i në banë rekordin në